Historia e Vatrës do rikthehet në një botim dokumentash të mbledhura nga arkivat brenda dhe jashtë vendit. Akademiku Beqir Meta do të sjellë për lexuesin një kolan dokumentash prej 5 volumesh me historinë e Vatrës nga themelimi e deri në ditët e sotme, falë dhe kontributit monetar të presidentit të Hysenbelliu Group, Irfan Hysenbelliu, dhe biznesmenit Kadri Morina. Ky botim do të ndriçojë kontributin e jashtëzakonshëm të Federatës Panshqiptare Vatra për kombin dhe shtetin shqiptar. Vatra ka ndihmuar në mënyrë të jashtëzakonshme, qoftë në aspektin material rezistencës shqiptarëve, financiar, por mbi të gjitha në aspektin diplomatik dhe propagandistik në kancelaritë perëndimore, në radhë parë në Washington, por edhe në kancelaritë e tjera europiane. Do përmbaj dokumenta shumicën të panjohura për historinë tonë kombëtare. Kryetari i shoqatës Vatra Elmi Berisha shprehu mirënjohje ndaj biznesmenëve që kanë kontribuar për këtë botim dokumentarësh, që sipas tij do të jetë një arkiv i përjetshëm për shqiptarët dhe motivim për të rinjtë dhe të rejat. Marrëveshja do të rezulton me një histori të fuqishme, të gjallë, që do t'i konkretizoj proceset e mëdha kombëtare që nga Noli dhe Konica. E falenderoj Vatrën, kryesinë e Vatrës, Këshillin e Përgjithshëm dhe gjithë anëtarët e Vatrës në Amerikë dhe Kanada që jenë pajtuar ta bëjmë dhe ta zhvillojmë një histori e cila është shumë e dobishme edhe për shqiptarët dhe diasporën përgjithësi, por edhe shqiptarët kudo që janë në botë. Vatra ju është mirënjohës, shqiptarë amerikanët do ju jenë mirënjohës për kontributin e juaj. Presidenti Hysenbelliu Group, Irfan Hysenbelliu, e ka mirëpritur të jetë pjesë e projektit dhe shoqatës Vatra, që sipas tij po rritet dita ditës. Hysenbelliu u bëri të ditur se do të vazhdojë angazhimin dhe kontributin e tij ndaj Vatrës. Kemi pritur me shumë kënaqësi që të bëjmë pjesë e këtij projekti dhe të financojmë. Shoqata Vatra dihet që është nga shoqatat më afatgjate, por njëkohësisht një shoqatë që vjen edhe sa herë dhe edhe forcohet më shumë. Sidomos ardhja e zotit Elmi në krye të shoqatës i ka dhënë një zhvillim akoma më tej. Që e kënaqësi e madhe që takojmë së bashku dhe do të jemi vazhdimisht pjesë e projektit, por njëkohësisht edhe pjesë e shoqatës Vatrës. Biznesmeni Kadri Morina kërkoi nga profesori Beqir Meta që të pasqyrojë në këtë botim dokumente të sakta që të përcillen brez pas brezi. Do i kërkoja me sinqeritetin më të madh që të pasqyrojë dokumenta dhe faksimile të sakta mbi aktivitetin e Vatrës dhe kontributin e shqiptarëve amerikanëve jo vetëm në Amerikë dhe Kanada, por në të gjithë lidhjen e saj që ka pas edhe në Europë. Pjesë në nënshkrimit të marrëveshjes ishte edhe Naim Dedushaj, i cili ka udhëhequr zyren e lidhjes demokratike të Kosovës në New York dhe ka kontribuar në zhvillimet lobuese në Washington.